Me le unë ju shëshrujmë këtë pjesë programit, ju urojë mirë së ardhje, faleminderit shumë që e këto. Faleminderit juve, sene. Na jena shumë mirë, na jemi këto numër, ka shto thonë dhe thash. Bravo, shumë mirë. Leo. Da, na ka transformu numër, ka e gjerë. Po punone, po kryoni ide të reja e gjithë shka tjetër. Po. Në këtë rast, shka mu do këshumë e që ditë shme ke që dërisot kemi diskutu që shme humë pesh, që shme humë bajtë shëndet, shme me konsumu shime shumë të mira. Sot po flasim për temën se si të shtojmë pesh, se edhe kjo është pjesë, jo vetëm e një personi që është pjesë edhe ushtron fitness, po është ndoshta për ata persona që kanë pesh më pak se që duhet. Sigurisht, do të thotë kemi fjalën. Jo, ne më shumë është pesh, tash ti bona. Po, kemi fjalën për persona të cilët kanë pak më shumë problem me shtu pesh. Edhe pikërisht ka të tillë që kanë kërkesa. Po, sigurisht. Edhe pikërisht për shkak të kërkesave të fansave, do të thotë kanë vendosur që fund vitin ta përmbyllim me këshillat për këta fansa të cilët e kanë domethënë më të vështirë për të shtuar peshë. Edhe e para gjë të cilën duhet ta kemi parasysh kur kemi vështirësi me shtu peshë është sasia ushqimit të cilën e konsumojmë. Do të thotë tendenca e gjithë atyre të cilët e kanë të lashën për me shtu peshë, e ndërta të cilët jam edhe vetune, është se e mbi vlerësojnë, do të thotë sasinë e ushqimit të cilën e konsumojnë. Që nën kupton, nëse ki hongër 3 shujta dhe ki mendu që ki hongër mjaftushëm, ty duket që pak a shumë ke hongër ma shumë, se sa zakonisht, ose që e ke munu vetëm për shkak se është të zakonshme që të këta persona apetitit mos jetë aqë i madhë. Pra nda edhe perceptimi që ke hongër mjaftushëm kalori ose sasi të ushqimit, është do më thonë imbi vlerësuar, që nën kupton që nuk ki hongër mjaftushëm se sa duhet për me arrit një peshë të caktume. Në bazë të formulave, do të thotë diku nevojitet 500 kalori më tutje, më shtes, ndaj kalorive të cilat i nevojitet personit brenda ditës, do të thotë nëse për shembull personi i ka 2000, pezojmë, do të thotë që personi duhet mi hongër 2000 normalisht për me mirë mbajt atë pesh, atëre për me shtu pesh rekomandohet që ai person duhet mi hongër 2500 kalori. Dhe thotë gjithmonë është 500 plus, në varsësh normal nga pesha, gjinia, mosha, gjatësia dhe kushtet të tjera do të thotë të cilat meren parasysh kur logaritet sasia kalorive të cilat ajo sa ajo duhet të konsumoj në mënyrë që të shtoj pesh. Në anën tjetër kemi do të thotë kompozicionin e shtimit peshës. Kur themi kompozicionin i bie se sa përqin nga kjo pesh do t'jen dhjam, sa përqin nga kjo pesh do t'jen muskuj. Dhe normalisht se tendenca gjithë atyre të cilët tentojnë shtojnë peshë është që të shtojnë masë muskulore. Normal. Do të thotë në mënyrë që të masë edhe e kompromitojnë estetikën e vetë. Pra ndaj është rëndësishme edhe kompozicioni këtyre kalorive, edhe kompozicioni i konvertimit këtyre kalorive në trupin e njeriu, që në kupton që duhet të mbajmë një proporcion për 40% protein, 40% karbohidrat, 20% yndyr. Edhe me një kompozicion të tillë do të thotë kemi me usiguru që maksimalisht personi me mujt me shtu masën muskulore të e minimizu shtimin e dhjamit. Mirë po do të kemi parasysh edhe një gjë që kjo nuk ndodhë, do të shtimi i peshës në anën e masës muskulore nuk ndodhë edhe pa ushtrime. Do të thotë nuk mund të bëhet pa rezistencë. Me infuzion të ushtrimeve, kështu që është e pamundshme. Nuk mundet me undërtu pa rezistencë fizike, për shkak se vetë ky proces i rezistencës fizike është sinjali të cilin trupi e dërgon që ti rris muskujt. Prandaj nuk mundet kjo me ndodhë tonight. Do të thonë nuk është vetëm po ha edhe po shtoj peshë për shkak se nëse han edhe nuk krijon aktivitet fizik, do të thotë nuk e krijon çatë sinjalin për me i rrit muskujt, atëherë jemi tu ja ul shancat vetë për me shtu peshë në masë muskulore, edhe tu e rrit probabilitetin që këto kalori shtes kanë me u rrit në formën e yndyrës jamore në trupin e njeriu. Pra ndaj duhet të kemi parasysh gjitha këto, të cilat janë principet për të shtuar peshë, ka dhe teknika ose trika të vegjel të cilat ndihmojnë tek personat cilat mundohen me shtu peshë, do të thotë disa pi trikave të cilat umsojmë klientave, do të thotë e para është në qoftë se mundemi me përfundu shujtën në minutazh ma shpejt, do më thonë mësë me hongër ka dalë, po me hongër ma shpejt, përshkak se kjo japë pak më shumë avantaj trupit që të mos dërgoj sinjalin e ndet që është ngop.
Diku i nevojitin afër 20 minuta që ta pranoj sinjalin trunit që është ngop edhe me i ul hormonet e uris. Pra ndaj e kemi do të thotë atë kohë që me e përfundu shujten, edhe që sinjali i mbi ngopjes në këtë ras për ata që nuk kanë apetit, tjetë i vonshëm. Pra të vi me vonë edhe të kemi mundësin që të konsumojnë më shumë. Një gjithë tjetër është për shambull përdorimi i ushqimeve në formë pak më të lëngshme. Do të thotë tërshërën të cilën e përdorin shumica e atletve që ushtrojnë, nëse dhe personave të cilët punojnë me programet tona, mundet me hongër do të të edhe në formën e vetë të thjesht me lugë, me protein, me qumështë apo me ujë, po mundet do të edhe të bluhet, të bëhet pluhun do të si pluhri proteinit që është, me u përzi këto kejtë bashkë edhe me u përzi me ujë edhe me u pi. Dhe të të efekti i ushqimit dhe kalorive është i njëjtë, vetëm se forma dhe konsistenca e ati ushqimi dalon. Pra ndaj, dhe kjo është një trik të cilin personat cilët nuk kanë apetit mundet me shrydzu në mënyrë që me erit konsumin e vetë të kalorive, përshkak se është mjaftë të vështirë do të thotë që të arish në pikën kur jenë ngopë edhe me vazhdu me hongër. Dhe kjo është një problem të cilin belafaqohen gjithë ata cilët nuk kanë apetit të mundohen me shtu peshë, do të të është e kunder të aspektrit të humbjes së peshës, përshkak se këtu mungon apetiti edhe sinjali do të të me njëherë rritët sinjali për ngopje edhe që nënkupton faktikisht që personi nuk mundet me vazhdu me hongër. Gjitha këto janë gjërat të cilat mundet me ushrydzu, në mënyrë që me shtu pesh, edhe në kombinim me njëra tjetërën do të thotë si që e bëndalimin e vetë, në fund do të vijë deri tek një efekti cili është efekti i shtimit të peshës në masë muskulore, edhe arritja e estetikës apo pamjes së personit të cilin do me arrit, apo fuqisë të cilin ai do me ndjet do të thotë duke arrit këtë peshë të masës muskulore. Shumë mirë lidhem fillim që tha patjetër që duhet për krejt ata që dëshirojnë me shtu peshë me pas një ushqim shumë të mirë, ndoshta edhe pite me pas e hanë një arë një pitën se takuna është të shishme. Sigurisht, sigurisht. Jo me te prunë në baza ditora. As pak, do të të baza e ushqimeve të cilat janë, si për me shtu peshë, si për me hum peshë, do të të ushqimit janë të shëndeshme dhe janë paka shumë të njejta. Do të të i vetëmi dalim është që personat të cilat janë duke tentu me shtu peshë, kanë pak ma të lirë me e prish, do të të me pas në do një qitë milë, se sa personat e cilë dojnë me humë peshë. Mirë po, duhet të kemi parasysh që është barabart e rëndësishme që të ushqemi me kompozicionin e njëjtë të dietës, do të thotë ushqimet e njëjta, përshkak se mekanizmat e njëjtë të cilët na ndihmojnë me humë peshë, janë mekanizma të cilët kanë me mbetë sensitiv, do të thotë kanë me mbetë të ndjeshëm në mënyrë që trupi me i thith ata nutrienta dhe me i përdor për rritjen e masës muskulore. Dorën zamër ka një ras pitja së refuzohet, Leo, falinder. Êshtë vërtet. E mbëllum kështë me relaxu pak situatën e ushqimit, se sigurisht që duhet kemi kujdes, duhet ushqemi shëndesh në funditës është trupi jo, në funditës ne me ata që kemi me jetu vetën tonë, kështu që pa tjetër një ushqemi shëndesh, një gjëmi mire, krejtë të lidhën bashkë me njëra tjetër, në pak palestër, edhe në mbonë të fort, në mbonë të shëndesh. Shumë falinderit, Leo. Ska, për sa falinderit juve.